Lideri i VMRO DVMNS Ristian Mickoski ka komentuar presionin e përfolur ndërkombëtar për çështjet kushtetuese. Ka thënë se presion ka, por presionin duhet amortizuar me argumente. Lidhur me ndryshimet kushtetuese, Mickoski theksoi se nuk do të ketë ndryshime kushtetuese në këtë përbërje parlamentare. Do ta përsëris, nuk do të ketë ndryshime kushtetuese në këtë përbërje parlamentare. I vetëdijshëm për çmimin që mund ta paguajmë nga kjo skem politike. Ne publikisht propozuam diçka që ato na e patën ofruar, ai është modeli kroat i preambulës kushtetuese dhe tham që ne po e pranojmë. Urdhëroni tash ta shohim se kush është europian e kush jo. Ndërkaq nga LSDM thonë se Ristian Mickoski çdo ditë konfirmon se është peng i partisë e Majta dhe së bashku me Apasjevin po bllokojnë integrimin evropian të vendit. Sipas partisë në pushtet, politika destruktive të VMRO, DPMNE-s dhe së Majtës nuk i sjellin asgjë të mirë shoqërisë, kështu që ata do të mposhten sërish. Një tjetër konfirmim erdhi nga njoftimi i Mickoskit se VMRO DPMNE ka vendosur që të mos nominoj përfaqësues në grupin punues për ndryshimet kushtetuese që janë të nevojshme për vazhdimin e rrugës evropiane të vendit. Mickoski dhe Apasjev punojnë së bashku kundër perspektivës evropiane të shtetit. Nga LSDM theksojnë se Mickoski vazhdimisht pengon procesin drejt BE-s.